Nga uh, Bërëja. Êshtë hera parë që në fakt Kosova jo vetëm që nuk e ka tashmën në bështetjen si që kishtë në të kaluar në të parë zervë të uh, shteteve mike. Uh, në fakt, kur thëmë Kosova, e kam fjallin vetëm për qeverin, sëpse uh, dutë besoj se Kosova ende ka në bështetjen e këtyre meqve, por qeveria është, qeveria parë e, e pas themelimit të shtetit e Kosovës, e cila për më tepër balafacot edhe me sankcione nga ato vendet e cilat e kanë sponsorizuar kriimin e shtetit tonë. Pra ndaj, se cili qytetari përgjeqem i, i Kosovës, pa marë parashësyrë në qëfar kapacitetive pra në qoftë, antari partis politike, qoft i shoqri civile, qoft i media, mendoj se duhet të angazhot për të dhenë kontributin e vetë që me e shpëtu Kosovën, sëpse unë me ndoj se si situata është bukur serioze, nga kalimi në një rrugë të gabuar. Për kundër gjitha gabimeve që e në bërë në njëren e qeverisis e vendit, mendoj se një gjë të gjitha qeverit të gjitha partit dheri me tani e kanë bërnë si gjithuhet. E ajo është orientimi Euro-Atlantik. Pra, pa dalim të gjitha partit, përveç lisës sëpska e qëndrimit e të cilës e dim dhe nuk dija ka nevoj madje edhe të komentohet, partit tjera si ato të... Uh, uh, komunitetit shumis, pra si shqiptare, por edhe të minoritetive tjera, qartazi e kanë shpehur orientimin e vetë, edhe deklarativisht, por edhe me veprime se janë që Kosova të jetë në krahun e vendeve përëndimore. Për her të par kemi një qeveri e cila me veprime të saj, ndonë se dele, deklarativisht a, a, thot që është në anën e shteteve euroatlantike, por me veprime të saj po e devijon rrugën e Kosovës nga orientimi ka këto shtete, duke e quar gjithë një e me shumë drejt izolimit. Kemi parë shembuj të tirë në historin, ma djelën në historit të poplit shqiptarë, kur lider të pa e kanë izoluar vendin, pra kemi pas një kosh Shqipërin ku nuk ka qenë asme përëndimin, por asme lindjen, por pasojat e njëm, orientimit të tilë politik i din më miri qytetarët e Shqipëris ata që e ka njetuar atë ko. Nuk po them se mund të ndodhe njëta në Kosovë, sepse rëthona tjenë kresisht në tani, me gjitha të ne do t'indijem pasojat e nje politiket e tjilë. A me ndonë i zetë të, të vetëm të përkoshme, apo do të shvazhdojë të tonë në sankcionet? Uh, um, dhe bëjthirje mm -hmm. që ti bëjmë të jenë të përkoshme, dhe qka duat thëm të thëmë që ti bëjmë të jenë të përkoshme? A, opozita në veçanti, por edhe gjithë shoqëria jo në përgjësi duhet të ti përdor të gjithë instrumentet politik demokratik për të parandaluar që Kosova edhe me thell të zhytet në sankcionit të bashkësis evropiane, dhe kur them bashkësis evropiane, në rënd të por me për shtetet e bashkimit evropian, dhe shtetet tjera që nuk janë antare dhe bashkimit evropian, por janë shtetet evropiane, Zvisra, Britania, Ma dhe Norvegia, kështu me radhë, dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës. Pra ndaj unë e naturisë e përshëndes dhe përshëndes mirë që LDK-ja më në fund ka dhe pas edhe diskutimeve të brëndshme, të marë veprime më a, proaktive, njërë që edhe të ndërgjëtsoj qytetarit këtu për rezikun që mund të, a, të pas, pasojnë nga një orientimi tjil politik, nga veprimet e tila politike, por naturisht edhe tja bëjme di e qeverise veprimet e tila, jo që nuk do të mbështeten, por si qëtash do të përdorën të gjitha mjetët demokratike për ti ndaluar ato. E qartë, mirë po, si pas të jorsh, ndorëta dhe qëndrimit të LDK-s, a me që po i bëtë më shumë Kosovës presion se sa Serbisë në, në gjithë këtë situatë e cilja po zhvilluat tani për tani në këto dy vende? Me se në ratë të por neve duhet në ashtëtësoj qëndrimi jynë. Natyrisht, Natyrisht se neve na interesant se qëfar kërkohet nga ne dhe edhe presioni që na bëhet. Uh, uh, unë nuk mund të gjykoj nëse servisi është bërë mjaftu e shëmë presjon apo jo, këtë le të avlerësojnë veç qytetarit sërbë edhe bashkësia evropiane, uh, ndonë se unë nuk me ndoj se Serbia uh, nuk, është, uh, nuk ka pas presione, ka kushtë edhe ajo, po